Shtëpia alfabetit Shqipër më nastin ka qenë sërish mbrëm në shënjesër të albanofobëve Macedonas. Persona ndë të pa identifikuar ka në qëluar me gur objektin duke thyrë xhamat e derës hyrse. Ky është sulmi i dytë ndaj këtij institucioni i cili është marrë në mbrojtjen e qeverisë dhe të Ministrisë së Kulturës. Në sulmin e parë ishte dëmtuar inventari i brendshëm i muzeut dhe dokumentet. Qeveria ka marrë përsipër shpenzimet për riparimin e objektit, por ende pa përfunduar këto punime, sulmi tjetër ka ardhur sa kaq. Policia po punon në identifikimin dhe kapjen e dhunuesve.